para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Morena Taraku është nga femrat shqiptare më të ndjekura në rrjetet sociale. Bukuroshe numëron më shumë se 1.4 milion ndjekës, aty ku publikon pamje të ndryshme nga angazhimet e saj dhe jeta private. Krahas jetës luksoze për të cilën njihet, Morena na ka njohur shpesh me një anë tjetër duke treguar mungesën që ndjen për nënën e saj të ndjerë. Kështu ka vepruar së fundmi duke emocionuar të gjithë me dedikimin që kishte për nënën e saj. Me disa fotografi të rralla nga fëmijëria, modela kujtoi nënën, e cila është ndarë nga jeta prej vitesh.